Përshëndetje, mësimi që do të trajtojmë sot është faktorët që mbështesin dhe pengojnë demokracinë në Shqipëri. Çështjet që do të trajtohen janë zhvillimi ekonomik, mungesa apo lufta kundër krimit, kultura politike në Shqipëri, sistemi arsimor dhe liria e shtypit. Diskutojmë fillimisht situatën që jepet. Disa herë në lajme dëgjojmë se bizneset e mëdha nuk i raportojnë të gjitha shqitjet që bëjnë dhe të ardhurat që fitojnë, bile shpesh ata përdorin punonjësit e shtetit duke përdorur korrupsionin në mënyrë të tillë që të shpërtojnë nga tatimi. Si mendoni ju, a është një veprim demokratik ky? Dhe çfarë ndodh me demokracinë në një shtet të tillë? Sigurisht që korrupsioni është një element i kriminalitetit dhe në një shtet, ne kemi thënë, ku ka kriminalitet, normalisht që do të funksionoj jo mirë demokracia. Zhvillimi ekonomik në Shqipëri. Çfarë kanë bërë qeveritë shqiptare në mënyrë të tillë që këtë zhvillim ekonomik ta sjellin si një faktor që e mbështet demokracinë? Së pari, kanë nxitur eksportet dhe mundësuar tërheqjen e kapitalit të huaj. Tjetër, janë privatizuar kompanisë shtetërore me qëllim rritjen e produktivitetit dhe rritjen e prodhimit. Tjetër, përmirësimi i ligjeve për nxitjen e prodhimit dhe gjithashtu rritja e të ardhurave që realizohet nëpërmjet mbledhjes së taksave dhe tatimeve, por dhe ndryshimi në legjislacion që është bërë për të zhvilluar ekonomikisht Shqipërinë. Për sa i përket luftës kundër krimit, çfarë mund të themi? Në shoqërinë shqiptare vazhdon të ekzistojë kriminaliteti dhe kjo gjë e pengon demokracinë. Lufta ndaj krimit ka filluar dhe disa nga masat kryesore që janë marrë janë ndryshimet ligjore në kodin penal, vendosja e ligjeve të reja, ashpërsimi dënimeve për vepra si dhunimi grave, dhunimi fëmijëve apo dhe gjakmarrja. Por, gjithashtu janë ndërmarrë dhe disa strategji që luftojnë krimin, për shembull, strategjia ndërsektoriale kundër korrupsionit me një periudhë kohore 2015-2020 dhe strategjia ndërsektoriale e luftës kundër krimit të organizuar dhe trafiqeve për një periudhë 2013-2020. Përsa i përket kulturës politike, mund të themi që kjo ka munguar në shoqërinë shqiptare. Për vetë faktin, sepse ne kemi pasion në një shtet diktatorial dhe kjo ka ndikuar negativisht në tranzicionin e vazhdueshëm të cilin ne sot po kalojmë. Përmirësimi i saj, pra si është bërë mundur krijimi kulturës politike në Shqipëri. Kjo është bërë nëpërmjet sistemit arsimor dhe reformave që janë ndërmarrë në këtë sistem. Tjetër, krijimin e institucioneve që mbështesin demokracinë dhe nxitjen e qytetarëve për të marrë pjesë gjatë procesit të votimeve apo zgjidhjen e problemeve të ndryshme. Pra, pjesëmarrja e qytetarëve në jetën politike dhe publike është një faktor shumë i rëndësishëm që krijon kulturën politike dhe ndikon pozitivisht në demokraci. Sistemi arsimor, thamë që është një faktor shumë i rëndësishëm që krijon kulturën politike dhe ndikon pozitivisht në mbështetjen e demokracisë. Çfarë duhet kemi parasysh? Rëndësi ka të jepet edukimi qytetar nxënësit. Rëndësi ka që nxënësit duhet të bisedojnë, diskutojnë dhe të marrin pjesë në debate duke dhënë mendimin e tyre të pavarur. Mendimi i nxënësve duhet jetë kritik. Ata duhet të gjykojnë në mënyrë kritike. Vetëm në këtë mënyrë ata mund të ndikojnë në krijimin e asaj që ne duam, pra të kulturës politike. Gjithashtu, funksionimi i organizatave qytetare të pavarura ndikon pozitivisht në mbështetjen e demokracisë. Liria e shtypit në vendin tonë. Në Shqipëri, liria e shprehjes është e vendosur me ligjë dhe garantohet nga kushtetuta. Mediat elektronike, revistat, gazetat janë të lira të shprehin mendimin e tyre pa pasur asnjë konflikt apo problem nëse ky mendim është i kundërt me qeverinë apo me opozitën. Por jo gjithmonë gazetarët janë të lirë të shkruajnë në pashmëri. Kjo sepse ndodh disa herë që drejtuesit e medjave nuk e lejojnë gazetarin të bëjë punën e tij në mënyrë të pashme dhe të pavarur.
dhe kjo normalisht që do të pengonte dhe ekzistencën e demokracisë. Detyra e shtëpisë për sot është gjeni informacione për mënyrën se si organizata vendase dhe ndërkombëtare mbështesin demokracinë në vendin tonë. Cili është misioni tyre dhe si realizojnë atë? Çfarë aktivitetesh ato kanë organizuar? Ky ishte mësimi për sot. Faleminderit.